Të nderuar shikues, u rikthyem me personalitetin në studio dhe temën për të cilën do të flasim sot. Sot do të flasim për të rinjt tanë, të cilët na bëjnë krenar me veprimtarinë e tyre, me sukseset dhe të arriturat e tyre edhe në Kinë. Do flasim sot me një të ri shumë të talentuar, i cili vepron dhe jeton në Kinë. Është nder dhe kënaqësi që në studion ton të kemi Kadir Ismailin. Përshëndetje Kadir, mirë se na erdhe. Përshëndetje Ariana, mirë se gjetëm. Faleminderit shumë që ke ndarë nga koha yte e shkurtër këtu për të qenë pjesë edhe e emisionit tonë. Mirësia për mua. Të fillojmë të flasim fillimisht nga e para, nga ideja për të studiuar në Kinë, për të jetuar dhe vepruar atje. Ideja ishte shumë spontane. Sapo i kryeta studime në Turqi, desha që të baj diçka dhe mos të ri kot, domethënë apo të marr të hapi ndonjë biznes apo të vazhdoj me studimet e mia të masterit diku në Evropë. Po pas asaj lindi mundësia që të shkoj në Kinë. Dhe në atë moment menjëherë vendosa që të shkoj. Dhe vazhdove atje pastaj për studiuar? Po, tash sapo i kryeta studimet e mia të masterit në drejtimin e biznesit internacional. Tash vazhdoj me biznesin atje edhe jetën e përditshme jam në Kinë. Jeton në Kinë. Pikërisht këtu e kisha edhe atë pyetjen e radhës. Na intereson shumë ajo pjesë se si fillove të adaptohesh në Kinë, të themi një i ri nga tetova në Kinë. Është pak a shumë edhe për neve si kuriozitet ta dim se si ishte jeta atje dhe si u adaptove ti. Fillimi ishte shumë i rëndë. Domethënë kur kishe ndonjë vështirësi apo diçka, kishe kujt i drejtohesh, po gjuhën e kishim një barierë të madhe që s'u drejtoheshim, edhe pse shumë më kanë dëmuar kinezët. Ajo ndihma pa gjuhë është edhe kot, kur s'u tregosh çfarë vështirësi e ke. Po pas asaj adaptimi u shpejtua pasi që e mësova gjuhën. Domethënë më mori një kohë për mua 6 muaj që të mri nivelin, si të them, C1. Dhe pas asaj, domethënë edhe rjeti im atje u gjanua, vazhdova me biznes, domethënë shoqëria atje u gjanua edhe në anën e biznesit, në anën diplomatike, në anën e edukimit. Kështu që tani gjithçka është në rregull, po prapë përsëris fillimi nuk ishte as pak i lehtë. Kishe shqiptar të tjerë në Kinë? Arrite të kontaktosh një shqiptar në atë kohë, kur për herë parë ishe ti atje? Fatkeqësisht jo, ishte shumë e dëshpërueshme se atje në universitet pata mundësi që t'i njoh shumë njerëz nga gjithë bota, nga shumë shtete përveç Ballkanit. Domethënë, ne qytetarë që jetojmë në Ballkan, në rajon, nuk jemi prezent në Kinë aq shumë. Dhe kjo ishte një mungesë e jona, domethënë më afër që kishim ishte nga Çekia, ishin disa nxënës, dhe nga Turqia erdhën në vitin e dytë. Përveç këtyre vendeve më afër nuk kishte askush. Por si të pranuan, le të themi, qoftë në universitet, qoftë në shoqëri, të pranuan, u adaptove më njëherë me shoqërinë? Shif, unë jam tip që adaptohem, domethënë edhe vështirësinë e kaloj me këmbgulje, po edhe adaptohem, edhe kam dëshirë, më pëlqen të provoj gjëra të reja. Po të them atje është shumë interesant se atje je si një star i Hollywoodit, atje je një yll. Shumë u dukesh interesant njerëzve atje, se nuk kanë parë shumë javanxhi, edhe kur je i nalt, plus kur i ke syt ngjyrë kaltërt apo gjelbërt, ato shohin ty si një yll i Hollywoodit. Po pas asaj edhe gjithë njerëzit e dinë që je shumë larg shtëpisë tande, na kanë hap dyert e tyre për ty në shtëpi bashkë me familjen e tyre, na kanë thirrur. Po, na kanë mikpritur shumë, edhe çfarë do qoftë vështirësi kemi pas, i kanë hapur krahut për të ndihmuar. Po me ushqimin, në fillim, si u adaptove? Kam përshtypjen që kinezët hanë edhe ushqime të cilat ne këtu në Europë nuk i konsumojmë. Është një thënie në Kinë, çka do që lëviz edhe hahet. Kishe problem fillimisht? Shif, unë kur shumë shpejt ndodhe shkuarja ime në Kinë, po para se me shku atje, gjithë më thanë shumë problem do kesh me ushqimin atje. Po doli e kundërta. Tash e kam një problem tjetër se me të vërtet ushqimin i kanë shumë të shishme, dhe tani sa u kthym nga Kina edhe vllau ishte bashkë me mu, edhe klientët tanë që vinë në Kinë e shohin që me të vërtet ushqimet kineze janë shumë të shishme kundër asaj që ne e dim këtu. Pse ka mbet ajo nuk e di, tash të ne flitet çdo gjë, po
kështu duhet ta mendojmë, domethënë. Ne jemi shqiptarët populli më i vjetër në Europë, më i lashtë. E tani kinezët janë populli më i vjetër në botë. Ato kanë një histori më së paku 5.000 vite, 10.000, sa të themi. E tash, gjithë ajo kulturë, ajo traditë që i kanë mbajtur deri në ditën e sotme, s'mund të fshihet aq lehtë. Po ashtu edhe gjatë kësaj kohe, periudhe, është zhvilluar edhe kuzhina kineze. Po. E kur jemi këtu te kuzhina, gjithashtu ke hapur një restorant shqiptar, pra me ushqim shqiptar në Kinë, që e ke quajtur Sofra. A ka qenë kjo mungesa e ushqimeve, le t'i themi, të cilat ne në Europë konsumojmë, arsye për të hapur një restorant atje? Jo, as pak. Tash përveç restoranteve kineze që janë edhe halal, janë nga pronarët musliman, ka edhe restorante italiane, franceze, ka edhe Burger House, po pronarët janë kinez, njifem edhe me ato. Arsyeja ishte që të lejmë një shenjë shqiptare, edhe që t'i bëjmë që kinezët, populli kinez ta njohë më shumë Shqipërinë, Maqedoninë, Kosovën dhe shqiptarët përgjithësi. E klientën 95% e kemi kinez. Domethënë gjithë janë ato kinez, vinë atje, na vizitojnë neve, porositin ushqime shqiptare, e shohin çiftelin aty. E shumë motive shqiptare që si kam pas njerë në jetë, dhe pas asaj interesohen për Shqipërinë, për shqiptarët në përgjithësi. Kjo më bën lumtur, se jo që ka qenë nevoja për ndonjë ushqim evropiane të them në një klub, po dëshira ka qenë që të bëjmë më shumë kinez ta njohin shqiptarët dhe edhe ne si shqiptar të njohim më shumë popullin kinez. Ju pëlqejnë ushqimet shqiptare kinezëve tani në restorantin tënd? Shumë më pëlqejnë. Me të vërtetë tash kanë filluar edhe ta postojnë në atë Instagramin kinez atje që është ja unë I shoh komentet, reviewat janë shumë të bukura, domethënë feedbackun që e kemi marrë është tepër pozitiv. Kam përshtypjen që Kadir ke bërë që edhe një kinez, ashtu siç kam parë në rrjetet sociale tek ju, të flet gjuhën shqipe. Si arrite këtë? Po tash shif, pasi krijohet shoqëria, nëse jeni të sinqert nga të dy palët, kjo shkon ende më thellë. Edhe pas asaj duhet të dish më shumë për shokun tënd dhe traditën, kulturën që ai vjen. Kështu që ato vetë më kanë dëgjuar duke folur. Së pari, kur flas me klientët, unë e hapi përshëndetje. Tash ato kinezët së ne thujshin përshëndetje. Fillojshin me shkronjat e tyre, po ngadal I mësum edhe gjuhën shqipe. Por jeta në përgjithësi në Kinë është e shtrejtë, është e lirë, dhe pak më shumë intereson dhe temperamenti I kinezëve krahasuar me popullin Ballkanas. Dallon shumë? Sa I përket çmimeve, me të vërtetë është diçka shumë interesante dhe nuk mund të themi se gjithë Kinën është njësoj. Tash, çka ka vë shteti kinez? E ka vë që çmimet të jenë të ulta aq sa çdo kush mund t'i mbrijë ato. Domethënë, kushtet elementare I sigurohen gjithëve atje. Pavarësisht se ku jetosh në fshat, në qytet nivelit parë, 2, 3, domethënë edhe ato kanë nivelet e veta. Po është interesant unë përmenda edhe u ba shumë e famshme ajo njerëzit unë e besojshin. Domethënë fatura e rrymës mujore më ka ardhur diku 180 dinar për një muaj. Domethënë në dhjetor kur isha në Kinë. E tash njerëzit unë e besojnë atë. Po nga ana tjetër nëse e kthejmë një kafe është diku 500 dinar, 550, varet ku je. Domethënë ato baziket janë shumë lirë për të jetuar. Tash ne në Ballkan pak jetojmë në luks. E nëse do në luksi në Kinë nuk ka fund. Domethënë, kam marrë pjesë në darka që ka kushtu 3-4.000 euro. Vetëm domethënë, tash nuk është edhe aq mirë ta them, po purën që I pynë shokët e mi atje kushtojnë 2.500-3.000 euro një. Domethënë I vjen special, se ndoshta e keni dëgju, më shumë milioner dhe miliarder në botë gjenden në Kinë. Tash luksi atje nuk ka ndonjë, s'unë e krahasoj me askund tjetër në botë. Por shqiptarët në Kinë për cilat biznese janë më tepër të interesuar? Cilat biznese ju interesojnë më tepër? Ariana, kështu ta them me statistikë ta përmeni, domethënë vitin 2024, se për vitin 2025 ende nuk ka dalë, Maqedonia e Veriut me Kinën kishte një marshë të biznesi nga 1 miliard euro në vjet. Domethënë që është një marshë shumë e madhe, domethënë që kemi importu më shumë nga Kina. E tash kur e kthesh këtë në tregun ton me statistika është, domethënë çdo I 9 produkt nga I 10 është prodhim kinez në vendin ton. Kështu që gjithçka
nga kjo gotë nise, nga mikrofonat që i keni këtu, gjithë prodhimet bëhet nga Kinë. Po ashtu edhe klientët tonë që vinë atje nga rajoni, nga Ballkani, i marrin gjitha klientët. Do me thënë, nuk kemi fokusuar në një sferë, po çka dëshiron klientit të sjellë në vendin tonë, ne do me thënë e përkrajmë, i ndihmojmë në maksimum çka mund të bëjmë në Kinë. Po, sigurisht që do flasim edhe për biznesin tënd atje, por një qytetar i Maqedonisë, do me thënë për të ardhur në Kinë, si janë procedurat? A duhet të ketë vizë apo? Tash është shumë lehtë, shumë klientë na kontaktojnë neve, edhe ndjekës. Do me thënë, që nga viti 2025, 1 janar, nuk ka nevojë për qytetarët e Republikës Maqedonisë së Veriut të aplikojnë për viza. Do me thënë, është viza free. E që mund të rinë deri në 3 muaj në Republikën Popullore të Kinës. Pas asaj, procedura për të ardhur atje vetëm duhet sikurse lëvizja brenda Evropës. Merret bileta e aeroplanit, nëse ka dikush edhe me vetur ka ndonjë merakli, po me biletën e aeroplanit do me thënë me njerë brini në Kinë. Po, me që e përmendat veturën, Kadir, kam dëgjuar që do të ndërmjetësosh edhe për veturat elektronike që të vinë në Maqedoninë e Veriut. Më thuaj pak më shumë rreth kësaj, si do të jetë fakt procedura, kur mendon të fillosh me këtë biznes? Tash veç se ne jemi duke dërgu vetura elektrike në Shqipëri dhe në Kosovë pa ashtu. Po tash në Maqedoni ne i kemi pak ligjet më të avancuara. Më shtrejt i paguaj. Jemi më përpara si rajoni, pa shaka. Tash jemi në procedurë për t'i sjellë veturat elektrike në Maqedoni. Pse? Këtu kam qenë iniciator me të vërtet shumë i rëndësishëm, se më vjen keq kur i shoh që njerëzit ton popullion s'mund t'i përdore veturat elektrike. Pse qytetarët që jetojnë në Shqipëri apo në Kosovë përdorin vetura elektrike? Tash dikush mund të thuje çka ka lidhje, ne kemi domethënë brende gjermane. Nuk është se brend gjerman apo italian apo çfarë do qoftë brend kines. Është puna që nuk e dëmton buxhetin familjar. Domethënë, ndoshta secili nga ne ka një antar të familjes që udhton çdo ditë për punë deri në Shkup. Tash këtë paku aty është një harxhim që harxhon vetëm për karburantin diku në 200 euro apo 12.000 dinar në muaj. Tash kjo 12.000 dinari, nëse ju e shndroni veturën tuaj në elektrike, do bie diku në 1.000 dinar. Ose më pak. Do me thënë, një karikim në veturën elektrike me çmimin e rrymës në Maqedoni kushton 300 deri 400 dinar, që mund ta vozitni veturën tuaj deri në 800 km. Varet nga modeli veture. Tash mund ta paramendosh pse ne, do me thënë, ne japim nga xhepi jon, do me thënë, karburantin e marrim më shtrenjtë, veturën e marrim shumë më shtrenjtë, jemi ndër të parët në Evropë edhe në rajon. Pse mos të përdorim vetura elektrike kineze që do i ndihmoje pozitivisht, do me thënë, buxhetit familjar. Kur mendon të fillosh me këto procedura apo mbaret nga ligjet? Tash jemi në bisedime edhe me disa antar të këtyre procedurave në Maqedoni që kanë ndikim, po për në Shqipëri edhe në Kosovë veç se kemi dërguar vetura, edhe tash disa vetura i kemi po ashtu në anije vinë drejt Durrësit. E sa për i përket Maqedonisë të ne fatkeqësisht që gjërat shkojnë shumë ngadalë. Urojmë dhe shpresojmë që së shpejti edhe kjo të realizohet. Përveç restorantit të cilin e ke atje në Kinë, gjithashtu edhe me biznese tjera merresh, duhet të ndalemi në veprimtarinë kryesore ose biznesin kryesor me të cilin ti merresh në Kinë. Bëhet transportimi i mallrave apo? Jo, Ariana, është edhe ajo një pjesë, po ne çka bëjmë? Do me thënë, një klient që na kontakton neve, do me thënë, ne japim një shërbim nga Tetova, mund të porosite një produkt nga Kina dhe ne sjellim, do me thënë, nga fabrika, e ngarkojmë kontenjerat në anije, e sjellim deri në Tetov këtu apo kudo qoftë në rajon. Në kjo është ajo puna të cilën ju e bëni. Po megjithatë edhe këtu ka procedura të cilat duhet të kryeni. Ndoshta ka qytetarë të cilët janë të interesuar dhe kështu që përmes këtij emisioni ti lajmërojmë për shembull se si mund të arrijnë përmes juve që të realizojnë këto lloje të transporteve. Patjetër, atëherë shkurtimisht ta përmendi, do me thënë, së pari klientët na vinë neve në 2 lloje. Do me thënë, thotë, Kadir, e kam gjetë produktin, vetëm duhet ta bëj transportin. Por ama edhe ato thonë, a ka ndonjë kompani që mund ta krahasojnë çmimin, kualitetin, fabrikën. Si zakonisht, shumica e klientëve vjen me kërkesë që don të marrë një produkt, një makineri,
apo më shumë produkte, domethënë në bazë të kontenjerit, dhe ne e gjejmë domethënë çmimet më konkurruese në Kinë, po ashtu edhe më të besueshme. Ku është dallimi jonë domethënë me kompani tjera që ekzistojnë në Kinë? Ne bëjmë marrëveshje me kompaninë tonë që e kemi në Kinë, bëjmë marrëveshje ndër ligjet e shtetit popullor kinez atje. Dhe çka është dallimi këtu? Domethënë ato as pak nuk guxojnë që të bëjnë ndonjë gabim në fazë të parë. Pas asaj ne kemi magazinet tona në Kinë. Domethënë produktet që dalin nga fabrika vinë në magazinet tona, ku ne e matim peshën, i kontrollojmë mallrat, e kontrollojmë sasinë. Pas asaj bëhet pagesa e mallrave dhe ne prej në magazin e ngarkojmë në kontenjer dhe i kryjmë të gjitha procedurat. Domethënë klienti nuk ka nevojë të mërzitet së pari si do e kontaktoje fabrikën. Domethënë ka dikush që nuk e din anglishten dhe dikush që nuk e din kinezishten. Domethënë ne jemi këtu ndërmjetësues mes klientit dhe fabrikës. E dyta, ne jemi domethënë ajo siguria ku na beson klienti neve. Domethënë ne e marrim përsipër atë pjesë që klienti mos të ketë as pak dyshim se çfarë malli do vijë mua. Domethënë gjitha këto ne o organizojmë. Po ashtu vjem te pjesa më e rëndë, domethënë eksporti nga Kina. Domethënë me të vërtetë është një proces shumë e komplikuar edhe në gjuhën kineze. Pas asaj, domethënë mallrat si zakonisht vinë në Greqi apo në Shqipëri, po ashtu kemi edhe në Kroaci, dërgesa. Edhe prej aty domethënë ne organizojmë transportin lokal të them nga Selaniku, nga Durrësi deri në Tetov, në Kosovë, në Shqipëri, kudo që të jetë. Domethënë nga fillimi deri në fund ne jemi në shërbim të klientëve tonë. Po. Paravarësisht sa kohë, intervali kohor sa është i një malli për shembull nga Kina që të arrijë në Tetov, le të them. Tash është zgjat pak domethënë nga data e nisjes deri në mbritjen e portit të Durrësit apo të Selanikut, merr dikundi rreth 42 ditë deri 45 ditë. Domethënë kjo është intervali kohor. Edhe në Tetov kam përshtypjen që keni qendrën tuaj. Po. Ndodhet mund ta tregojmë parafërsisht edhe lokacionin për ta ditë qytetarët nëse duan një shërbim të tillë. Patjetër, ne e hapëm edhe zyrën tonë në Tetov. Kemi 3 antar të ekipit tonë të them, janë shumë djemë të shkëlqyeshëm, i përshëndes edhe nga këtu. Pse u krijo kërkesa për të hapë zyrën në Tetov ishte që dallimi kohës atje, domethënë i orëve. Ne në Kinë kemi zyrë, kemi edhe antar të ekipit tonë, edhe ato janë shumë të shkëlqyeshëm, po ama klientët domethënë na kontaktojshin më shumë në orët e vonë atje. Domethënë këtu kur është ora 4, bazditja atje më është 12 e natës. Veç se tash secili s'mund ta dallojë, ta diktojë këtë dallimin kohor, për atë shkak ne e banëm edhe për ta përshpejtësuar, domethënë shërbimin ndaj klientëve tonë, e hapëm zyrën e Tetov. Zyra gjendet në qendër të Tetovës, është një lokacion shumë të bukur, ka një atmosferë shumë të këndshme, shumë të ngrohtë, kështu që kushdo qoftë që është i interesuar për të blerë mallra, ta them edhe prej këtu, kërkojnë gjesë se kemi pas me të vërtet shumë interesim të madh nga gjitha qytetarët nga gjithë shtetet, kështu që s'unë mbritëm. Tash kush është i interesuar, domethënë është serioz për të marrë produkte nga Kina, mund të vijë tek zyra jonë në Tetov. Jam unë apo nuk jam unë, ekipi im është atje. Është ekip i madh në fakt që punoni qoftë në Kinë, qoftë këtu që punoni në këtë drejtim? Domethënë nëse mbledhim jemi një ekip nga 15 veta. Në Tetov përveç me janë 3 antar të ekipit tonë. Pjesa më e madhe është se puna më e rëndë kryhet në Kinë, atje kemi ekipin pak më të gjerë. Kemi edhe agent të cilët kur nuk jam unë i lirë, kur na vjen ndonjë mysafir, ndonjë klient në Kinë, domethënë agenti i bashkangjitit dhe e shëtis në për Kinë. Po. Të ndalemi edhe në një tjetër drejtim përveç punës, biznesit, unë dua të flasim pak edhe për, meqense përmendet ju më herët studimet në lidhje me bursat të cilat ju ofrohen studentëve të cilët duan të studiojnë në Kinë. Mund të na flasësh pak edhe se si është kjo procedurë e bursave për studentët? Patjetër, shumë mirë që e përmende, është me të vërtetë diçka shumë e rëndësishme. Tash edhe unë kam qenë student para disa viteve, them. E tash çka ofrojnë bursat kineze? Domethënë bursat kineze së pari ofrojnë, domethënë gjeni arsimim falas në Kinë. Domethënë shpenzimet e universitetit i paguan shteti kinez. E dyta ju japi një bursë mujore, mund të them rreth 30.000 dinara apo 500 euro mujore, që si një student, nëse jeni vetë, mjafton. Pas asaj nuk ka ndonjë kusht si shtetet evropiane, pasi që ta kryeni për ta paguar shtetit kinez, nuk ka ndonjë procedurë të tillë.
Në moment që e mbaroni fakultetin, universitetin jeni të lirë, jo si në disa shtete evropiane të cilët ju ndalin atje që të punoni nuk e di sakt 7 vite apo 10 vite me një pak gjysë se sa originale, çka është. Mundësia shumë e mirë. Edhe tash studimet e fundta tregojnë që 7 universitete më të mira botërore në top 10 që janë gjenden në Kinë. Do me thënë, është me të vërtet edhe një eksperiencë jashtëzakonshme, po edhe edukim shumë kualitativ në Kinë. Pra janë një mundësi e mirë për të studiuar në Kinë edhe me kushte shumë të mira edhe me bursa që ofron shteti kines edhe për studentët. Kjo do të ishte një mundësi e mirë edhe besoj që një mesazh i mirë edhe për ata të cilët duan ndoshta të studiojnë atje. Harova pak më herët të përmendim kur përmendëm çështjen e mallrave dhe transportimit të mallrave, Kadir. Obligimet e doganimit kryhen nga ana juaj ose i kryejnë vetë klientët? Tash, ne kemi kompaninë tonë këtu, si që përmendëm, nëse klienti nuk ka kohë për t'i kryer këto obligime, i kryjmë ne. Nëse klienti e zgjedh që vetë t'i kryej obligimet e doganimit dhe të vëshës, atëherë i kryen klienti. Do me thënë, sidoqoftë si i konvenon më shumë klientit, ne veprojmë në ata. Kadira, mund të thuaj që ke arritur të realizosh ëndrrën tënde të cilën e ke pasur? Ka qenë ëndra jote qysh, për shembull, më i ri kur ke qenë që të studiosh ose të punosh jashtë vendit? Apo kjo ka ndodhur spontanisht? Kjo ka ndodhur spontanisht sepse me të vërtet Kina e ka, si që e përmendëm, do të thënë, edukimi në Kinë është në nivel shumë të lartë. Po asnjëherë nuk e kam pas ëndrrën ta lej vendlinjen tim, do të thënë, të largohem nga tetova. Do thani pse, do me thënë, me të vërtet ne populli që jeton në Ballkan, me të vërtet është shumë i mençur dhe mendimin analitik e ka shumë të zhvilluar. Po më vjen keq që edhe unë veproj në Kinë, por ama kam efekt për popullin ton këtu. Por ama kam dëshirë të kthehem në Maqedoni dhe të veproj në vendin tim. Sepse nëse shkojmë të gjithë atëherë çka do bëhet puna këtu. Vetëm se duhet mos të harrojmë diçka, unë tani kam shkuar, po jam i bindur që unë do kthehem në Tetov edhe do kontribuoj në maksimum për vendin tim. Këtu e kisha edhe pyetjen e radhës, do kthehesh në Tetov? Patjetër. Edhe pse kontribon, prapse prap. Patjetër, ama edhe me prezencë, do me thënë, e kam në plan të kthehem në Tetov. Shumë e bukur. Cila ishte, le të themi, ajo porosia yte për të rinjët të cilët ndoshta duan të studiojnë jashtë vendit, duan të jenë të suksesshëm, ambicios kështu si ti, edhe të të marrin si shembull apo model të suksesit? Çfarë do kishe porositur fushatarët e tu, për shembull? Mos e krahasoni veten me askënd. Fatkeqësisht që tash aq shumë ka ra niveli në vendin tonë që edhe nuk mund të gjesh aq lehtë dikën për të krahasuar. Do me thënë, duhet të krahasohemi veten me student më të famshëm botë. Duhet të krahasohemi veten me, për shembull, Elon Muskun, Bill Gatesin. Pse jo, do me thënë, edhe ai është njerë, edhe ne jemi njerë. Edhe ai në një ditë ka 24 orë, edhe ne kemi në një ditë 24 orë. Por ama duhet të marrim veprim. Mos t'i ndigjojmë të tjerët. Kjo është, do me thënë, këshilla ime e parë. Mos i ndigjoni të tjerët, bëni atë që e dini vetë dhe që mendoni është e mira, e duhura, e sakta. Unë kur e mora iniciativën për të shku në Kinë, gjithë shoqërinë që e kisha më thanë që mos shko. Mos shko. Kur e pyeta arsye, nuk kishin edhe një arsye që ishte pak logjik. Binse, po nuk ishte logjik, do me thënë, mos shko, pse po shkon në Zvicër, po çka do bëjmë në Zvicër? Bankat atje, po. Çka do bëjmë me bankat? Do me thënë, mos i ndigjoni shumë të tjerët dhe mos e krahasoni veten këtu. Mund edhe shoqëria që e keni në klasë, në mohall, kudo që tjetë mund të jetë jo aq e zhvilluar. Por kur do delni në arenën botërore, do e shihni veten se ku jeni. Do me thënë, gjithmonë ato vizionin do e ta mbajmë në nivel shumë të lartë. Që kur do dalim jashtë, për shembull, kudo që të shkojmë në Kinë apo në Evropë, në Amerikë, të thuajnë, ja, ky është një shqiptar shumë i suksesshëm. Kjo është shumë e bukur. Prandaj thashë që si model dhe shembull të të kenë ty si një iri ambicios, i cili ka arritur sukses në Kinë, për t'u treguar në një farë forme rrugën se si arrihet deri tek ai sukses. Ato elementet për qenë i suksesshëm. Ka arritur që disa kinesë t'i sjellësh edhe në Maqedoni. Si ju duket Maqedonia? Maqedonia u pëlqejti shumë, ta them njerë së pari, po ajo dihet që tash teknologjia në Kinë është shumë më para se ne, po përveç asaj i pëlqejti shumë, panë që ne këtu kemi një jetë shumë më relakse, shumë më të këndshme, me muhabete, me takime që i bëjmë këtu.
veç se edhe në atë moment, do me thanë, arsyeja pse jemi në këtë gjendje e tregoj pak vetë. Përveç asaj, përsëri duan të vizitojnë Maqedoninë, më kanë thënë disa herë, tash javën që vjen kam një shok që do vjen në Maqedoni për të vizitu, po ashtu do kalojmë edhe në Shqipëri atje. Përveç asaj, do me thënë, ato mundojnë që ta zhvillojmë bashkëpunimin mes Maqedonisë, së veriut edhe Kinës atje. Si mund ta zhvillojmë këtë? Së pari në mënyrë kulturore, në biznes, në bashkëpunime të ndryshme janë të hapur për të bashkëpunuar këtu. Edhe ato na njohin si na thuajnë shok të vjetër. Në fakt, përmendëm pak më herët temperamentin e popullit kines, dallojnë shumë nga ne europianët, le të themi? Shumë. Janë më të qetë, më agresiv? Atje nuk ka njerë agresiv. Do me thënë, unë konsiderojmë si një njerë më agresiv atje, me të vërtet janë shumë njerëz të kulturuar jashtë masit, do me thënë, pavarësisht gjendjes tënde ekonomike si e ke, nuk e konsiderojnë atë. Do me thënë, të respektojnë si një person, si një individ. Nuk shikojnë çka ke veshur, apo çfarë veture je duke vozitër në krahasim me vendin tonë, po shikojnë se sa dieni ke, çfarë bisede po zhvillojmë me ta. Nuk i shikojnë këto, nuk janë të them materializëm. Edhe ato, si më para të ne, janë një popull kolektivist. Nuk janë individualist si japonezët, si amerikanë, po do me thënë janë kolektivist. Çka më vjen mu keq atje kur e shoh, do me thënë, ato e kanë rujt traditën në maksimum. Ende i veshin, do me thënë, kur ka ndonjë spot për fotografitë, një vend të bukur, ato i veshin veshjet e tyre tradicionale. Do me thënë, nuk i kanë ndoshta për ne më bukur se kaftanat e 2000 tona, por ama ne nuk i veshim. Ne presim një herë në vjetë të bëhet ndonjë darsëm që t'i veshim. Kurse ato edhe në përditshmëri mund të shohësh në rrugë që i veshin ato veshje tyre tradicionale. Tjetra, do me thënë, kur ham drek apo darka që do me thënë ushqimi, nuk hahet në pjatë, do me thënë, personal, si kemi në restorantet tona. Do me thënë, çka do që porositim, i porositim në mes dhe ajo tavolina është që rrotullohet. Do me thënë, nga secili ushqim marrim, nga pak edhe i provojmë. Kështu që edhe unë them rritet bereqeti. Do me thënë, janë disa elemente në shoqërinë tonë që i kemi humbur dhe me të vërtet më vjen keq kur i shoh tek kinezët. Po ti ju flet në fakt atyre për traditat tona, këtu që i kemi? Patjetër që po. Unë u them atyre se ne ngjasojmë shumë, do me thënë, me kinezët. S'mund ta besojmë, po edhe njerëzit tonë s'e besojnë. Kur i përmendej këto gjëra, do me thënë, ato e kanë si që kemi në bajramin tonë. Shkojmë i vizitojmë kushërit tanë e gjyshin, do me thënë, kënd ta kemi në familje në moshë më të madh se ne, e vizitojmë dhe në një mënyrë e respektojmë atë. Edhe kinezët e kanë në festat e tyre e respektojnë këtë gjë. Po, të e them, patjetër e kam ta them se jam njeri sinqert dhe kushton tash shpresoj nuk do preket. Unë kam treguar atyre se në shumicë shqiptarët janë musliman. Në Maqedoni, do me thënë, diku 40%, më shumë se 40% i popullsisë është musliman nga ana e shqiptarëve. E tash kur erdhën ato këtu nuk e pan këtë gjë. Do me thënë, nuk i kishim ato vlerat, ato moralet e një muslimani që jetë këtu, po edhe ashtu nuk duhet të hym shumë tema të fesë, po më vjen keq edhe për këtë. Shumë është e rëndësishme dhe imazhi që japim përpara popujve të tjerë, sepse në të shumtën e rasteve flasim shumë për vlerat dhe kulturën tonë, po megjithatë duhet edhe në praktik ta kemi të njëjtën. Patjetër. Do me thënë, ato me fe nuk e kanë të ndaluar, çka të them, së paku, të rinë me një shoqëri të ndryshme apo në veshje, nuk e kanë diçka të ndaluar. Por kur e shofish, do me thënë, atje më shumë i shohish këto vlera dhe tradita sesa tek ne. Sigurisht. Kadir, unë falenderoj shumë që ndave nga dita jute për të na nderuar në emisionin tonë, të uroj shëndet dhe shumë suksese dhe uroj që të vish sërish në emision për të folur për suksese dhe të arritura edhe më të mëdha. Patjetër, Ariana, para se të mbarojmë dua të bëj një thirrje ty edhe të gjithë shikuesve, do me thënë me 4 dhe 5 shkurt në Shkup do të ketë një performancë të ekipit shumë të famshëm kinez. Do me thënë do ketë performanca të ndryshme, kështu që kushto i gje disa
përgjigje, do japi pyetjeve në faqen time të Facebookut apo Instagramit, do japim bileta falas, po ashtu edhe ti ke një bilet, 2 bileta i ke nga unë, jeni të mirëseardhur gjithë, nëse keni interesim për kulturën dhe një performancë kineze, atëherë ju presim të takohemi në 4 dhe 5 shkurt në Shkup. Në Shkup. Do të thonë mund të gjeni në profilin tënd të zyrtar, Kadir Ismaili, dhe kështu që mund të marrim pjesë në këtë event. Kadir, faleminderit edhe një herë që ishe pjesë e emisionit tonë. Të nderuar shikues, ishte kjo pjesa me personalitetin e ditës. Vazhdoni të qëndroni dhe më tutje me ne, rikthehemi vetëm pas pak në pjesën e fundit.